Bismillahirrahmanirrahim. Miqtë dashur, kujt që gjendeni, selam aleikum wa rahmetullah. Cilat janë kohët më të përshtatura për të bërë dua, për të bërë lutje te Allahu xhallashanuhu? 1. Thot pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam, kur të dëgjoni djelin që këndon, bëni dua në të, se djeli ka fuqi që të shoh melekët. 2. Mënyrë pas ezanit dhe ikametit. Do me thënë mbrëmësia që është midis ezanit dhe ikametit është një prej vendeve më të përshtatura që pejgamberi Allahu thot, kur të shef, kur të dëgjon shejtani kametin apo ezanin, ik prej tokës deri në qiell të larta dhe lejon një mundësi për dua të bëme kabull inshallah. 3. Thot Allahu xhaleshan në hadith kutsi, Allahu zbret në pjesën e tretë të natës në qiellin e dunjas dhe pyet: "A ka dikush që më lut ti përgjigjem? A ka dikush që kërkon të jap?" 4. Kur jemi në sejdë, dua të cilët prej mezhebeve tjera i pranojnë më shumë ti është duaja në sejdë, por në thjeshtë edhe nga mezhebi jon mund të bësh dua të cilët janë të përmendura në Kur'an. Pra, vendi më së afërmi me Allahun xhaleshanu është në sejdë. 5. Ditën e Xhumah, thot pejgamberi Allahut, në ditën e Xhumah ka një kohë apo një çast në cilën Allahu xhaleshanu e pranon duan, edhe nuk u akthen prap. Shumica e dietarëve janë të mendimit se ajo është midis i qendrisë dhe akshamit. 6. Kur jemi në etejatën e fundit, përderisa e kfalim namazin dhe jemi në etejatën e fundit dhe ashtu detyrimisht ne këndojmë salavatet Allahumma rabbana dhe rabbana kfirli, dhe këto janë duat kryesore të cilën Allahu xhaleshanu në këtë pjesë të kohës tonë apo të namazit tonë nuk e kthen prap. 7. Pas një punës së hajrit, në qoftë se vendoset që t'japish një sadaka, të ndërtojsh diçka, të ndihmosh dikën, ulu mbas asaj në vetveten tënde dhe bën dua, sepse Allahu xhaleshanuhu thot në Kur'an, ata janë të cilët garojnë për ka e mira dhe së fundi ulen dhe më bëjnë dua ose më luten mua. Pra është koha e përshtatshme për pranimin e duas tënde. 8. Është seferi, duaja e personit që është udhëtar. Pejgamberi Allahu thot, një nga kategoritë të cilën Allahu nuk ja kthen duan prap, është një person i cili është në udhëtim dhe bën dua derisa të arrijë në vendin e tij. Këto ishin 8 pikat në cilën ju kishna preferuar të luteni Allahut më së shumti se Allahu në këto vende dhe në këto kohra nuk i kthen duan prap. Allahu e pranon duat, gjithat mirat. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.